Këta janë kampionët e vegjël Promotion U12 në futboll. Është ekipi Skënderbeut, me trajner Gjergj Javramushin, që shpërblehet me vendin e parë për zonën e Korçës, aty ku mbi 10 ekipe për një periudhë futbollistike disa mujore kanë zhvilluar aktivitetin. Të binde në sy, fakti se ky ekip në 20 takime të zhvilluara nuk ka psuar as edhe një humbje, dhe ky është një moment kur talentet e futbollit korçar kanë mundësinë të shprehen bukur në lojën magjike. E gjithë kjo, sipas drejtuesit të ekipit, është arritur falë mbështetjes edhe të prindërve. Kështu, jepet edhe mesazhi se rinia dhe fëmijët duhet jenë pranë terreneve sportive, çka edhe vetë pamit e tregojnë se futbolli në Korçë jep garancitë vazhdimësisë. Shumë prej këtyre fëmijëve janë edhe në syrin e specialistëve dhe trajnerëve, jo vetëm korçar, por edhe më gjerë, atje ku seleksionuesit kanë evidentuar shumë talente.